Ersida Cali është bashkuar në studion ton, mjek e stomatologe, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se gjeta, faleminderit, mirëmëngjes. Faleminderit ty që erdhe. Doktore Sham, si e shpjegon të këtë manin që të gjithë duan të kenë dhëmë të bardhë, të bardhë, të bardhë, të bardhë, të drejtë, të drejtë, të drejtë, si që veshur ti, të mëdhenjë, të mëdhenjë, të bukur. Kuadratë, po. Është trend faktikisht, ka viti që është trend dhe vazhdon të jetë dhe nuk e dim dhe sa gjatë dhe të zjasi faktikisht. Ndoshta kjo për faktin që imazhet televizive apo edhe në rrjetet sociale ndeshen me persona që janë shumë të kuruar. Gjithashtu një rëndësi të madhe për të plotësuar gjithë imazhin e tyre është edhe kurimi i buzëqeshjes. Dhe dëshirojnë dhëmë të bardhë, të bukur, të drejtë dhe kjo është për të ardhur mirë nga njëra anë. Po, po, jo... Jo abuzive, asë njërë abuzive. Pikërisht, po, ka raste kur vinë në klinikën tuaj, ndoshta, apo raste mes kolegësh për te të gjitha porosive dhe këshillave të stomatologut, Etelina vendos dhe thot, jo, i dua të bardhë edhe pik edhe të drejtë. Që kur të qesh njerëzit... Wow! Të verbohen. Të verbohen. Edhe të cuditen, që ishte kjo. Faktikisht, hynë tek shërbimet e luksit, në thonjësa, dhe ka një kosë, dhe fatmirësi shqyqy që ka një kosë, sepse për ndryshet e gjithë të ishin me dhëmë të vendosura, me sakrifikim dhëmbësh, natural, vetëm për të dukur bukur. Do me thënë, nga njëherë njerëzit abuzojnë dhe i nga të pikë sa sakrifikojnë dhëmi natural vetëm për të pasur një buzëqeshje që të bëjë një impact shumë wow, po themi, të jenë dhëmbët shumë të bardhë. Por neve si mjek në takon që të bashkëbisedoj me pacientët tanë, të mirë informojnë pacientët tanë për anët pozitive dhe risqet që mund të ketë një ndërhyrje tillë estetike. Pra, gjithmonë neve duhet, së pari vendoset një diagnozë, duhet jetë shumë rëndësishme vendosja e diagnozës sa më sakt, dhe më pas të shpjegohet pacientit se cila duhet jenë hapat që ai duhet të ndjekë. Do me thënë, të gjitha duhet të merën të përshkallëzuara. Për shumë, në rrasë një pacient ka dhëmë të bukur, me format të pranueshme, por nuk i pëlqen, po thejmi njëra, nuk ka një njërë fort të bardhë, atyre do të preferonim që do të i sugjeronim në si mjek të bënim një ndërhyrje, po, një ndërhyrje invazive që mund tjetë zbardhimi dhe mirë mbajtja në njërë të vazhdueshme edhe në kushtë të shtëpije dhe të ketë dhëmë të bardhë. Në raset të tjera, për staj ku njëra pigmenti dhëmbit është taj që i fort, sa që nuk mund të arrije do të rezultati me zbardhim, atëherë mund të sugjerojmë prapë duke marrë të përshkallëzuara etapat, mund të kalojmë tek fasetat estetike, të cilat preparojnë shumë pak dhëmbin ose thuajse nganjëherë edhe as pak. Dhe përmirësojnë dukshëm aspektin estetik, duke ndryshuar kështu ngjyrën e dhëmbit, duke i bërë ato më të bardha, më të kuruara, edhe duke ruajtur vitalitetin e dhëmbit në të njëjtën kohë. Pra nuk dëmtohet dhëmbi me vendosjen e këtyre fasetave? Me vendosjen e fasetave ka raste, domethënë që nuk preket fare, nuk preparohet. Ka raste të tjera kur duam të bëjmë pak ndryshim në formën e dhëmbit, duam të rrisim pak gjatësinë e dhëmbit. Në të tilla raste, preparimi është kaq i vogël sa që ndryshe fasetat njihen me emrin lentet e dhëmbëve, sepse kanë një finesë shumë të holl, janë shumë të holla, por që janë maksimumi i estetikës sot për sot. Është buzëqeshje hollywoodiane. Po, buzëqeshje hollywoodiane, por sigurisht që fasetat kërkojnë dhëmbë të shëndetshëm, nuk mund të aplikohen tek dhëmbë të cilët janë fort të dëmtuar. Nuk do të ishte kjo zgjidhja më e mirë. Po nëse vendos që një ditë t'i heqësh, për shumë, me që ti thua që janë si këto lentet e syrit, do t'i pasa kosh vendos t'i heqësh. Êshtë dhëmbin në jetë natural në gjëndje të mirë? Dhëmbi është vital, realisht është vital. Pra si të që përmënda, ka rasti që nuk preparohet fare, dhe ka rasti të tjera që preparimi është shumë i vogël e të themi, por gjithsesi nuk mund të arritim në gjendje fillestare. Kur themi preparime, ke fjalën për gryerje. Ta themi në gjuhë më të kuptueshme me gryerje, por është kaq fine, kaq e pakët, sa që nuk dëmton dhëmbin, ruan vitalitetin, por të arritim në gjendje... Smaltin e prek ajo. Po, pa tjetër. Dhe kjo, pra ndaj, duhet t'ja shpjegojmë pacientët, sepse nga njëherë bëhen kaq shumë reklama që thuhet nuk preket dhëmbi dhe njerëzit e marrin të mishën këtë fakt, edhe drejtohen pa pikë problemi për t'i vendosur ato. Pa duhet menduar mirë. Jo, duhet mjeku t'ja shpjegoj mirë, edhe rrisjet më te, dhe më thonë, i merë pacientin në thonjësa. Duhet neve t'ja shpjegojmë të dinë se qëfar
ndërhyrje janë duke bërë dhe se si do tjetë ecuria në vazhdim. Ndërko, sa e vështirë është të vendosësht kompromisin me pacientin, doktor Esha, kur pacienti këmgull për ta bindur cila është rruga e duhur dhe me mira? Në vare, do me thënë, pra ndaj quhet mjekësi dhe nuk është një biznes. Po të ishte një biznes, normalisht do ishte në interesat e mjekve, por duhen trajtuar në anën mjekësore dhe duhen bindur cila është rruga me mirë për ta, sepse në fund të ditës, nëse e marim në interesin ton personal, neve para duam, sepse këto hynë të këshërbimet e luksit dhe ka një kost të vërtet goxhatë të lartë. Dhe për këtë arsye ne duhet të jemi bindës me pacientët tanë dhe pacientët në rast se ti ja shpjegon të gjitha radhazi, pacienti vërtet do të të kuptoj dhe do më thonë vi me tjetër mendje, neve sigurisht që duhet ta dëgjojmë kërkesën e pacientit dhe pastaj bindet asaj çfarë neve i sugjerojmë për të mirën e pacientit. Kur janë pacientë të rinj që kanë po themi dhëmb që janë të keq rreshtuar, të shtrëmbër në thonjza. Në të tilla raste, nuk kemi pse shkojmë direkt, është një moshë e re po themi, nuk kemi pse shkojmë direkt të ndërhyrjet madhore që janë gryerja e dhëmbëve, sepse në të tilla raste, zgjidhja me faceta nuk është aq optimale, kështu që do jetë një tjetër zgjidhje, që dhëmbi do preparohet, do gryhet më tepër dhe është një zgjidhje me anë të kurorave. Qofshin këto materiale zirkone, max, full zirkone, e tjerë, të jenë estetike, por preparimi do t'jeti madh. Për këtë arsye, neve i propozojmë pacientit një zgjidhje tjetër që do t'jetë duke ruajtur dhëmbët natyral, pra do t'jetë ose zgjidhja nëpërmjet drejtimit të dhëmbëve me aparate ortodontike, qofshin këto metalike apo transparente, gjithashtu së fundmi ka vite që aplikohet në Shqipëri, është edhe mënyra drejtimit të dhëmbëve me Invisalign, me maskerina transparente, të padukshme dhe në fund të trajtimit dhëmbi pacienti do të ketë dhëmb natyral dhe të bukur. Ato që nuk dalin kurrë nga moda, sepse këto janë trende të përkohshme, ato që nuk dalin kurrë nga moda janë dhëmbët e shëndetshëm edhe natyral. Në cilat raste duhet të sakrifikojmë dhëmbët natyral, doktor Esha? Atëherë, rastet që neve vërtet, do të thënë që do të ishte një zgjidhje, sepse nga një herë një buzëqeshje që është e dekoloruar, dhëmë të dëmtuar, dhëmë e që nervi, bëjnë që edhe vetë individi të ndihet shumë inferior, të kompleksohet jashtëzakonisht shumë, siguria në vetbesimi, nuk buzëqesh, fillon ta kamuflojnë ato buzëqeshjen e tyre. Në këto raste do të sugjerohet me patjetër të vendosen kurora, jo më faceta, po kurora, të cilat në të njëjtën kohë mbrojnë dhëmbin i cili është i dëmtuar, mund të ketë mbushje tepër masive, mund të jenë dhëmb të cilëve i është hequr nervi, janë dhëmb të ngordhur, po themi, dhe duke qenë të tillë, ato janë nxije sepse humbasin burimin ushqyes, dhe në të njëjtën kohë një dhëmb që është pa nerv gjithmonë është këshillueshme që të mbrohet nëpërmjet një kurore, për arsye sepse shpeshherë ndodh që këta dhëmb të frakturohen, duke qenë se nuk thyhen, dhe shpeshherë thyhen dhe frakturat mund të jenë deri në atë pikë që rrezikon dhe heqjen e dhëmbit. Dhe në të tilla raste, përposhtëve mbrojmë dhëmbin, në të njëjtën kohë krijojmë edhe një aspekt estetik goxha të kënaqshëm për pacientin. Edhe në të tilla raste, duke klasifikuar edhe moshat e pacientëve në varësi sa dhëmb do të bëjë, aty pastaj kemi të drejtën edhe për të diskutuar më tepër ngjyrën që pacienti do të zgjedhë. Do t'i propozojmë, unë jam shumë pro naturales, dëshiroj, dhe më thënë, e bardha naturales, sepse pastaj vinë edhe ngjyrat që janë bleach, që janë tepër të bardha, por që tërheqin një vëmendje shumë të madhe dhe duke në distancë që janë dhëmbë të vendosura, po. Edhe kur bëjmë dhëmbë bleach, duke u bazuar kërkesës së pacientit në raste më të ralla, përpiqemi që të bëjmë efekte sa më natyrale që në dritë, do me thëmë, të duken si dhëmë natural. Pavarësisht që kjo dritë naturale apo dritë artificiale, dhëmbët materialit bënë që të reflektohet dhe të përcilet ajo drita dhe të hymë përsërit e ka një buzëqeshje naturale dhe e mirëkuruar. Si ka ecur teknologjia e prodhimit të dhëmbëve, sa i takon materialeve, nëse bëjmë një krahasim, si bëheshin dikur me çfarë materiale dhe sa rezistent ishin, dhe si funksionon sot që flasim?
Shumë vite më parë, i vetëmi material që ekzistonte ishte metal porcelane, që vazhdon ende dhe ekzistoj, por duke u përmirësuar cilësia e tij, edhe duke u përmirësuar, sepse tashmë bëhen me lazer, dikur bëheshin punimet me dorë, tashmë janë shumë të avancuara, bëhen me pajisje të teknologjisë së fundit, njësoj sikur bëhet zirkoni, full zirkoni dhe prerja e maksit. Metal porcelani faktikisht është një material që ka një rezistencë shumë të fortë, por ka edhe efekte negative në thonjësa, sepse duke qenë metal, nuk e mban aq të shëndetshme pjesën e gingivës së dhëmbëve, edhe ka raste, sidomos metali që përdori vite më përpara pigmentonte gingivat. Pra, por mbetet një mishrat e dhëmbëve nxiheshin. Po, mishrat e dhëmbëve nxiheshin për shkak të çlirimit që kishte ky si material. Por kohëve të fundit është përmirësuar jashtëzakonisht shumë edhe ky lloj materiali dhe i sugjerohet sepse ka raste në mosha pak më në moshat e treta po themi që dëshirojmë të japim një zgjidhje optimale, por kafshimi nuk na lejon të përdorim materiale shumë të shtrenjta, atëherë mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë metal porcelani. Gjithashtu edhe kosja është shumë e pranueshme krahasuar me materialet e tjera, sepse konsiston që zgjidhjen pacient e merë me një material që është metal porcelani. Dhe në rast se ai dëshiron më tepër, sigurisht që do të rriten kostot, sepse mbas metal porcelanit, çdo material tjetër është material luksi. Mm-hmm. Do të thënë ti shërbimin mund ta marrësh zgjidhjen, mund ta marrësh me materialin metal porcelan. Me një çmim më të shumë të reduktuar, ndërsa në rast se pacienti kërkon ka kërkesa më të larta, qoftë nga ana estetike, sepse të mbulosh metalin, do të jenë shtresat më të trasha, le të themi të porcelanit që do të vendosen dhe dhëmbi nuk do të jetë aq fin saç do të jetë me zirkonin, me emaksin, me full zirkonin. Pra ka tjetër finesë, sepse shtresa e brëndshme është zirkon, tek zirkoni dhe duke qenë e tillë është e bardhë, për ta mbuluar dhe për t'i dhënë atë pjesën estetike duhet më pak shtresa, kështu që do mbi del më fin, shumë më fin, natural, shumë natural. Edhe përcjellja e dritës është shumë natyrale. Dhe për momentin ka ardhur e përshkallëzuar dhe viteve të fundit kemi dëgjuar shumë për IMAX, domethënë sepse është materiali më estetik i momentit, sigurisht që do të pasohet nga të tjera, po momentali është materiali më in për të arritur rezultate estetike të një niveli shumë të lartë. Çfarë këshillash keni për ata të cilët pastrojnë dhëmbët në metoda nga më të ndryshmet në kushte shtëpie? Zbardhojnë, më fal. Gjithmonë insistoj, sepse dëmet nuk reflektohen ditën e parë. Në ditën e parë ose gjatë ditëve që pacientët bëjnë zbardhime, po themi me sodë buke apo me mënyra të tjera. Me limoni. Po, të cilat kanë aciditet të lartë dhe kanë efektin ngryes tek dhëmbi, për momentin ata kënaqen me rezultatin që shohin një buzëqeshje pakës më të bardhë. Por pasoja, në drejtë nuk se japin një rezultat kurrë se çfarë. Pasoja ti shikoj në vitet në vazhdim. Shpeshherë ndeshëm me pacientë të moshave të treta që të shkretët po themi nuk kanë pasur mundësira që kanë të rinë sot, edhe kanë aplikuar të tilla metoda zbardhimi në kushte shtëpie dhe tashmë janë evidente të gjitha ato problematika, kanë dhëmb të gëryer, të cilat tash duhen rikuperuar në mënyra më të komplikuara, duhet t'i jepet një zgjidhje. Kështu që pasojat jepen më vonë, ndërsa sot që janë të gjitha mundësitë për të pasur zbardhime profesionale, sepse janë të mirë kontrolluara, nuk shfaqen asnjë lloj problematike tek dhëmbi dhe për këtë arsye pacienti duhet të drejtohet tek mjeku i tij në mirë besim të kërkojë këshillën e duhur dhe është mjeku pastaj sepse ka raste që unë si mjekë nuk ja propozoj të gjithë pacientëve zbardhimin, duhet të bërë një kontroll detajuar, duhet të parë nëse zbardhimi jep dëme të ky pacient apo nuk jep. Në rast se nuk jep, në rast se ka një gjendje të shëndetshme në tërësi të kavitetit oral, pa tjetër që sugjerohet zbardhimi. E, kuptoj. Me që se jemi në fund, Ersidap, cilat janë disa nga këshilla që do t'ju apo shikuesve, sa i takon jo vetëm kujdesit për shëndetin oral, po në të rësi, çfarë duhet kemë parasysh kur vendosin të shkojnë tek një stomatolog? Për nevoja nga më të ndryshmet. Pacientët sot orientohen pak edhe nga rritët sociale, kështu që do preferoja që ose nga çmimet e tregut nga një konkurrencë jo e ndershme, le të themi, edhe pastaj pasojat i vuajnë vetë pacientët. Ajo që do t'i këshilloja do të ishte që të bëjnë një vizitë me mjekun në të cilin ata vërtet besojnë,
dhe të kryejnë në kontrole rutinë, që do të ishte një vizitë rutinë çdo 6 muaj, shoqëruar kjo me pastrimin rutinë të dhëmbëve çdo 6 muaj, në të njëjtën kohë që bëhet pastrimi, kemi parandalim edhe kapjen e situatave në kohë shumë të hershme. Dhe më pas, gjithashtu duhet rekomandohen nga mjeku i tyre për pastën e duhur që duhet të përdorin për dhëmbët, për fuqin që duhet të përdorin dhe për aksesor shtesë që janë filli dentar, kolutorët shplarës, gjithashtu nga mjeku duhet të informohen edhe për shumë kur bëjmë punime si faceta apo kurora estetike, duhet bëjmë kujdes edhe me mënyrën e ngrënjes, sepse nuk duhet abuzojnë në ngrënjen e gjërave të forta apo të kafshojnë gjërat të forta fare, po themin, duhet të jenë më fin, të presin gjërat më thik, edhe të t'i trajtojnë ato më mirë. A kam fala, ka dhe produkte specifike për këta dhëmb? Pra këto që vendosin faceta ose dhëmb me kuror. Ka produkte specifike të kujdesit të higjienës orale apo të njëjtat janë? Ka fuqa, do me thënë, të cilat mund të jenë, ka specifike, të cilat bëjnë një larje shumë të mirë të dhëmbëve me presion, dhe rekomandojnë posaçërisht të personat që kanë punime protetike, që kanë faceta estetike, apo kanë kurora estetike, qoftë edhe, jo vetëm estetike, po themi për t'i dhe një zgjidhje rastit, janë disa fuqa të cilat ka një kosto të pak më të lartë, por që bëjnë me presion, bëjnë një larje shumë të mirë në thellësi. Por shumë rëndësishme është kujdesi çdo ditë, mënyra e larjes së dhëmbëve, minutazhi, 3 minuta duhet me patjetër çdo vakt, edhe për ta vënë një çik të 3 minutën se zakonisht 3 sekonda e lajnë njerëzit. Mendosni këngë, zakonisht kënga 3 minuta është. Në të njëjtën kohë e kalon më lehtëshëm këndshëm procesin e larjes së dhëmbëve. Duhet përzgjedhur fuqa e duhur, sepse jemi mësuar me atë konceptin që një fuqa ashpër bën një larje më të mirë të dhëmbëve, por në fakt është e gabuar, sepse me anë të një fuqe të ashpër ne mund të dëmtojmë mishrat edhe dhëmbët, mund t'i kryejmë në një kohë të gjatë, po themi që në rast se përdorim gabim. Prandaj fuqa nuk duhet të përdoret në mënyrë horizontale si shohim shpesh nëpër filma apo në reklama, duhet në mënyrë rrethore, në mënyrë vertikale. Vertikale, po. Përpara larjes së dhëmbëve këshillohet përdorimi fillit dentar që po mundohemi shumë të japim edukatën pacientëve tan, është jashtëzakonisht e rëndësishme sepse largon të tëra ato mbetjet ushqimore cila depozitohen midis dhëmbëve, nuk i largon dot. Vërtet. Prandaj përdoret një fill i largon të tëra mbetjet ushqimore dhe më pas aplikohet fuqa me pastër, gjithashtu pasta duhet të jetë specifike për llojin e problemit që mund të ketë pacienti, më pas përdoret edhe një kolutor shpëlarës i cili disinfekton të gjitha ato sipërfaqe, të cilat fuqa nuk i ka arritur dot, filli nuk i ka arritur dot, që do të thotë mukozat, faqet, gjithashtu rëndësi duhet t'i japim edhe gjuhës që ta lajmë atë sa më mirë. Ersita, faleminderit shumë që ishe në studio për të gjitha këshillat edhe orientimet që në fakt këto kohë janë shumë të domosdoshme për qytetarët. Faleminderit, ishte shumë knejsi.